Ashtu si kudo e gjithë bota e krishterë, sot në zemrat e besimtarve dhe shpirtat e tyre, është lutur kjo ditë e mërkurrja për himt. Ndaj besimtarët në qytetin e Koplikut kanë marrë pjesë në mishin e celebruar me këtë rast në kishën e qytetit. Bëj o Zot ta fillojmë me xhirimin e shejta, udhën e kthimit të vërtet, kështu që me armët e pendesës të dalim gallëngjyes në luftën kundër shpirtit të së keqes, nëpër Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që me ty jeton e mbretëron me bashkimin me shpirtin shejt, hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Me këtë mesazh për të gjithë besimtarët katolik, Pater Artanseli ka vijuar mesazhin e tij në këtë fillim të kreshmeve. Besimtarët të dashur, leximi i parë i Joelit profet na thon me këtë profet që të kthehemi me gjithë zemër ka Zot. Po jo të shkyrë petat, por zemër, të bëjmë diçka për jashtë, por diçka nga brenda. Të kthehemi tek Zoti do thotë se nëse kemi humbur, është nevojshme që të kthehemi. Kreshmet janë një kohë ku përsëri do të gjejmë drejtimin e jetës sonë. Nëse drejtimi jetësime nuk është ka Zoti, kreshmet janë një mundësi shumë e mirë që të kthehemi te Zoti, që është drejtimi jetës sonë. Se cili nga ne sot do të apyzit vetën, në udhën e jetës sime, a e kërkojmë drejtimin e dukur? A jam drejtimin e dukur? Si një bashkëshort, si një bashkëshorte, si një nanë, si një babë, si një gjysh, si një gjyshe, si një ri, si një re, si një fëmijë, a jam në drejtimin e duhur? Apo ndoshta kënaqem me këtë jetë që kam për momentin, duke menduar vetëm për atë që të jetë mirë, për atë që ndoshta të arritë të zi disa probleme, ke mundësi të shijoj jetën? Cilë është drejtimi jetës sime? Ndoshta mos është vetëm kujdesi për shëndetin, a mos është ndoshta vetëm kujdesi për të pasur më shumë? A është drejtimi i jetës? A është drejt diku? Po jo krejtësisht e plotësisht. Se të drejtimi i jetës sonë të dashur vllazë dhe motra na e tregon edhe vetë Zoti. E prandaj që koha e shenjtë e kreshmeve është një moment i jashtëzakonshëm. Është një moment për me të reflektuar se cili prej nesh për këto 40 ditë. Shikoni, 40 ditë. Dhe më thonë, Zoti ne e përdo një njërë këtë mundësi për të reflektua në drejtimet i jetës sotë, se ku janë, qëfar drejtimi janë, qëfar rrugje ka marë, që është rruga që më shpije mua të këpashët e Zoti që pikërisht këto këna në marë pjesë. Kthehu një të punë, këtë Zoti, thotë konkretisht, i thotë mua, si më shtarë, i thotë motrave, i thotë juve prindëve të dashtu, juve tri të dashtu, e thotë të gjithve, kthehuni tek unë konkretisht, jo tek dikush tjetër, por tek Zoti. Të kthehesh tek Zoti, do të thotë, me gjitha të gjesh drejtimin e duhur të jetës. Të gjesh drejtimin e duhur të jetës, të dashur. E pikërisht mas pak, është edhe rritja e hirit, që fillon me kohën e kreshmeve, jo vetëm si simbolin e asaj që është diçka që ne e shohim nga sipër, shohim do të kushtari kanë vendosur dikur e tanë. Për mi gjitha, ashtu simboli ku Krishti e kisha nafto neve në këtë kohë të shajnë për më këthyre. Kthehu e beson gjillin, në dëgjim fjallë e mështarit, kur të jedi hi të bekuar një kujtarë. A kam nevoj për këthim? Kemi nevoj të dashtu. A kam nevoj për besim në Zotin? Kemi nevoj. Në këtë botën e sotme, ku pikërisht të shkerë, Zotin i harrohet. Zotin i largohet. E në vendon Zotin që endër tjetës, por gjërat e ndryshme të kësaj jete tash e frikson njeriu. Shikoni, vetë një përjetoi vitin e kaluar diçka tragjike tërmeti. Sa njerëz kanë humbur gjithçka. Sa njerëz ndoshta me humbin
e me të tërmet kanë humë dështa dhe pikë shpresët në Zotin, e do t'i kohë gjallë për të rifituar dhe një herë shpresën e besimin e Zotin. Por ne, e kemi për detyrë që t'i nivojmë ta njerës, jo vetëm në aspektin ekonomik, material, për në aspektin shpirtëror, që t'a rigjen dhe një herë këtë drejtimin për t'ek Zotin e nëse vuajnë në aspektin material, për t'i tjetë furë në atë shpirtëror. Bota e sotme është e kësaj rreziku i virusit, që shumë kisha sot edhe në diqezën e Milanës janë të mbyllura. Shumë besimtarë sot katolik nuk e fillojnë kohën e kreshme me mesh çaj, ka frika. Frika, sot ka zaptu njerin frikë, por në gjitha sepse ka rrota Zotin, nuk shpresojnë për Zotin, nuk vendosën Zotin për me largu gjitha frikat që ka njerin. Këtë dëshkën është të kohë e shajt e kreshmeve, që në banë neve të vetëdikshëm, sepse në ka dhënë Zotin këtë mundësi, juve, vlasë dhe më të dëshkën. Në ka dhënë Zotin këtë mundësi me ardhë të kishë, me thua këtë kohë të shajt kreshmeve të pajtu me Zotin, të bashku me Zotin, por e të bashku me njënë tjetë. Kjo është pra aje që ka nëfto neve këtë kohë e shajt e kreshmeve. E pikrish për kiri që vendosin i kryje, është e simboli i këthimi tonë. Thamë dhe njëherë, kam nevoj për këthehen të Zotit, të gjithë kemi nevoj këthehen të Zotit. Pikrish të doqëtëm, u gjithë i sotën në tërgojnë së njëri të tre etapa, që në lipë neve në kohën e shajtë të kreshme, thotë Jezusi, lutja, agjërimi dhe në mosha. Nuk mund t'i ndojmë njëra për tjetërës, nuk mund t'themi se lutën e nuk agjëroj e nuk japë në mosh. Por e të lidhën e zbashku, sepse kanë dhe me fanë zbashku për mund me përjetua një kreshme të barë. Lutja dhe me fanë një gjitha afrimi imi për të Zotë, lidhja ime me Zotë, limosha ajo me të afrimit, nërsa gjërimi me vetvete. Pra shikoni, ashtë kjo shkala, Zotë i afrimi dhe unë. E këto naftoj neve pikrish këto kohë të shrejta që kishën e jetë në mërveçan këtë kohën e kreshme, këtë 40 vitë. Por të doqëton, pikrish qëllimi se kohë të shrejt ashtë dhe kryqë. Kryqë i krishtit, nuk mund të ecim kohën e shrejt të kreshme pa kryqën e krishtit, pa pranim e Jezus i të cili pikrish në kryqë në jetë neve busullën. Ajo busullë që ashtë nevojshme dhe të ofiqë njëri ju. Jezus e të jetë u theqja jonë për gjithë këto ditë kreshme. Pikrish të gjotë e një Zotit, që kemi kurajo, kemi forcë, me largu shdo frikë. Shdo frikë në shë jemi të kaplu për frikeve. Të largujmë shdo gjanë që nuk të rapengonë për me ecë për para. Shdo vështirësi që hasë në jemi, të vendosim duar një Jezus. E kjo është të dokshtu bukuria e përjetimit të një kohë e të shajnë. Prandaj, sot, tytër dhe vetëm tante, që të vërtet, a jam dërtimin e dukur, a e këto kreshën, edhe një herë mësia për të këthyër, për të pajtuar me Zotin, për të pajtuar me të afërmën, për të hapur zemën time dhe kësë dashurie të Zotit. Amen. Që fëndu e Zotit ishtë.